Për herë të parë, inspektorët tatimor të bashkisë Sarandës shkuan tek bizneset jo më me bloqe kontrolesh dhe gjobash në dorë, por të pajisur me teknologji digitale. Dy inspektorët tatimor të pajisur me autorizimin e bashkisë dhe tabletin dhe kitet përkatëse, realizuan inspektimin e par online të një subjekti që ushtron aktivitet ekonomik në lagjen numër 2 të Sarandës. Gjatë prezantimit të mënyrës digitale të inspektimit që përfaqëson një qasje të re në marrëdhënien me biznesin, kryeinspektori i përgjithshëm i inspektoriatit qendror Shkëlqim Hajdari tha se nuk synohet penalizimi i bizneseve, por formalizimi i tyre. Sot kemi sjell pajisjet për ta filluar konkretisht inspektimin online dhe e fillojmë nga Saranda, sepse Saranda është qyteti më i vizituar nga pikpamja turistike dhe ne duam që nëpërmjet inspektimeve të lishme online të ulim barrë ndaj biznesit të ndeshëm që siç duket si vjet edhe ju e dini do punojnë kushtet vështira për shkak të pandemisë dhe kryerjet e inspektimeve me procedurat të rregullta ligjore, domethënë me mjetet digjitale me njoftim, ne synojmë që biznesin nëpërmjet kësaj metode bashkohore ta formalizojmë, ta ndihmojmë dhe jo ta penalizojmë. Për të ulur korrupsionin, rrit transparencën, formalizuar biznesin. Kjo mënyrë inspektimi ngushton hapësirat për korrupsion, pasi të dhënat e çdo kontrolli të ushtruar hidhen në sistem dhe aktet online i jepen edhe të printuara subjektit që t'i japin mundësinë apelimit. Inspektimi online i bizneseve i shërben formalizimit, sidomos të bizneseve të ndodhura në vështirësi.